Të dashur miq, motra dhe vëllezër, dua të vazhdoj të flas shumë hapur. A keni parasysh babain kur rrepsohet dhe shkul veshin? E bën se do të keqen apo e bën se nuk të do, si dritën e syve? Të gjithë jemi mërzitur edhe me babain. Por ama të gjithë kemi kuptuar që kur babai rrepsohet, diçka nuk shkon me ne. E pra, mua mra përhise t'ju a them, dhe të bëj gjëra që nuk kanë se si t'ju pëlqejnë, nuk kanë se si t'ju gëzojnë, nuk kanë se si të mos ju bëjnë të ndjeheni në vështirësi të posaçme. Kur bëj rolin e babait, por si mendoni ju, më pëlqejnë e më gëzojnë mua këto masa shtrënguese? Më pëlqejnë e më gëzojnë mua llogarit që ne këtu i bëjmë për ditë për financat e shtetit, e shtëpisë sonë të madhe, ku hynë për ditë e më pak, e më pak, e më pak, të ardhura dhe, natyrisht, kur mbaron puna, nuk paguhen detyrimi mbi fitimin, të ardhurat bien. Dhe kur bien të ardhurat, bie si në çdo shtëpi, si në gjitha shtëpitë tuaja, edhe fuqia për të shpenzuar si zakonisht, apo për të lënë gjë më njanë. Më pëlqejnë e më gëzojnë mua shifrat e papunësis që rriten e rriten për dit nga shkurtimet për shkak të rënjes punës, që do të thotë çdo ditë më shumë njerëz me një hall të madh më shumë. Më pëlqejnë dhe më gëzojnë mua të mbyll shkolla, të mbyll biznese, të mbyll juve në shtëpi me javë të tëra dhe të rrije të tregoj nga mëngjesi në darkë për ditë për ditë, deri sa lodhen nervat e mia dhe tuaj se kush lëviz dhe kush ndëshkohet për lëvizi. Apo më pëlqen dhe më gëzon mua të merrem me lloj-lloj reagimesh instiktive të shumë kujt që më shkruan këtu, sikur ja solla unë luftën, sikur ja mbylla unë derën, dhe sikur unë rri në shpellën e një thesari me florinjë dhe ironizoj me ata që ankohen për gjithfarë hallesh të reja dhe të vjetra. Unë ju trëm ju dhe ju friksoj ju në vënd se t'ju japë shpresë dhe gëzim, sepse ju them papushim të ruheni, të mbroni veten, të mbroni familjen tuaj, të mbroni njerëzit tuaj të njohur, nga kjo mortje që nga ka rënë si rrufe mbi kokë jo ne, po i ka rënë tërë planetit dhe kërcënon të angri si mishqeni. Po pse, nuk e shini ju çfarë po ndodh? Jo shumë larkë, ma ta ndetin Itali, ku jetojnë dhe vuajnë më keq se ata që këtu ankohen e mshajnë e më mallkojnë mua, qindra mira shqiptarë. Nuk e shini ju që edhe ushtria e plot fuqishme amerikane u ka ndandis të nxjerrë autokolonat e trenave me makina të blinduar në kuriz për t'i shpërndarë që t'bini njerëzit të mbyllen brënda? Nuk e kuptoni ju që në këtë luft botërore, ku as Amerika s'ka i laç tjetër, përveç mbylljes brënda, dhe një javë humbi 3 milione kusur vënde pune si që nuk ishte bërvaki, që shkur s'mbaj mënd, ne nuk kemi rrug tjetër përveç se të shpëtojmë jetën e familjarëve tanë, duke bërë fiks këtë që po bëjmë. Që kërkone ju në unë? Që të tregoj pralla? Që të them mos dilni, por po dolet s'ka gjë se më e mira do bëhet prapë se prapë? Apo që ta shkri arkën e kësaj shtëpi son të madhe sot dhe nesër të rritet të vështroj se si gjithë bashkë përfundojmë në një grop shumë më të thellë, shumë më të zezë se sa jo gropa e mosozotshme e vitit mallkuar 97. A vërkoni që të bëj sikur nuk ju lexoj, sikur nuk ju kuptoj, dhe të mos i përgjigjem askujt, në vend se t'i shkul veshin dhe t'i them të vërtetën, kujdo që flet mbrapsh? E vërteta duket gjithnjë cinike, arrogante, ironike, në sytë atyre që s'duan të dëgjojnë, s'duan të kuptojnë. Po më lejohet mua në këtë kohë kur më ra taksiratit jem unë në rolin e atij babait që rrepsohet,
që të hesht dhe të mos i them të vërtetën kujdo që gjenjen veten me lloj-lloj iluzionesh, ndërkohë që sot iluzionet nuk zhgënjejnë, po mund të vrasin njerëz. Po si ka mundësi që të mos doni ta kuptoni se ky shtet, asnjë shtet, nuk mund të garantojë vazhdimin normal të jetës së askujt, po duhet garantojë, si çdo shtet, mbrojtjen e jetës së secilit në këtë luftë. A mos kujtoni se këto shifrat e përditshme që shoqëri Zotit nuk janë alarmante, dalin nga hiçi dhe jo nga masat dhe nga rezistenca popullore në respektimin e masave. Ka një vështirë keni ta kuptoni se deri tani nuk po përplasemi me një mur të vdekurish që rritet për ditë duke na marrë frymën, pikërisht sepse po bëjmë gjën e dur. Për çfarë vdekesh nga uria, flasin disa, papushime, kur në fakt nga uria shqiptarët nuk kanë vdekur kur. Pikërisht sepse edhe në kohët më të zeza të historisë kanë mbajtur njëri tjetrin. Dhe me cilat qese, me orizën, me vaje, me miell, talleni dhe shani i malkonit, ku në fakt pikërisht ato pako, qese si që kanë qenë të quajnë, ju luftojnë urinë në luftë, nuk shkojnë tek njerëzit për festa. Pse nuk doni ju ta kuptoni se kjo është luftë me kuptimin më të plotë fjalës? Madje një luftë e pashoqe, sepse është e para luftë në historinë e njerëzimit ku njerëzimi nuk e sulmon dot armikun, po vetëm duhet të mbrohet prej tij. Pse është kaq e vështirë të kuptoni se nuk ka shtet në planet që u shkon dot të gjithë halëxhinjve në të njëjtën ditë me atë pakon e ndihmës ushqimore nder, me qesen, siç ironizojnë disa. Çdo më thënë, mos na trego video, mos bëj show, mos u tall me popullin. Kur shikoni informacionet e përditshme që unë publikoj në këtë faqe nga operacioni humanitar, po aty i keni qindra mijë shqiptar, jo larg, në Itali. Pse si pyesni? Kush po i çon ndonjë qese derm-der me ushqime? Kush po u thot mos paguani dritat, me që nuk keni punë? Kush po u derdh euro në bankë që të hanë të pinë, dhe t'i qojmë pastaj kryeministrit në Facebook sharje e mallkime pse nuk u jep euro të gjithëve? Pyetini, dhe nëse Italia s'u ambush dot mendjen se disave ju duket më dobët se Shqipëria, pse nuk pyesni miqë shok në Angli, në Francë, në Amerikë po doni? Se sa qese po marrin në për shtëpi nga shteti? Sa euro apo sa dollar u janë derdhur në konto? Dhe për sa muaj u a kanë falur paratë e dritave e taksave? Flas për shqiptarët, unë për ata që punojnë atje, që kursejnë atje. Pyetin, pse si pyesni? Pse nuk doni u ta besoni se ne po bëjmë maksimumin brënda mundësive tona dhe se po t'ishte vetëm dëshira dhe jo mundësit? Unë do kësha bërë shumë më tepër sa po bëhet dhe do vazhdoj të bëhet akoma. Punon në zez dhe do lek se je pa pun. Po si bëhet kjo kur nuk do as të denoncosh se në cilin biznes ke punuar në zez? Apo s'ka rëndësi se shteti duhet të shpërndaj lek për gjithë? Mjafton që dikush të thot unë isha në zez. Po kush parkja? Dhe pse si pyesni për shembull ata në Itali e përsëris, çfarë përgjigje ka fuqia e pest ekonomike e globit sot për ata që kërkojnë lek nga shteti sepse kanë punuar në zez? Ankojni dhe shani pa pikën e vetë përmbajtjes për pensionistët që nuk din të aplikojnë online. Dhe qëfar pristin pas taj nga unë?
që t'ju them bravo, sa mirë që e thatë, keni drejt, kur fakt e kam thënë dhe stërthënë se pensionistët nuk aplikojnë dot, sepse nuk do t'u lejohet të dalin fare nga shtëpia. Si do bëhet me ata që janë të vetmuar? Edhe këtë kam thënë dhe stërthënë, do t'i ndihmojmë ne, ne, derë më derë, nëse janë pa fëmijë e njerëz pa njerëz që t'i ndihmojnë. Dhe pse nuk doni ju ta dëgjoni këtë? Mi që nuk jam dot ai që s'jam. Dhe ky që jam me të mirat dhe me të këqijat e mia, do vazhdoj të jem dhe do bëj gjithçka që është në fuqitë e mia që kjo luftë të mbarojë pa qindra e mira viktima të mos dëgjimit, të mos kuptimit, të mos bindjes, me çdo mjet mundshëm dhe me çdo mjet të imagjinosh. Kur atë tërmeti e patë që ju dola për Zot, e nuk ja lash Zotit bëj asnjë nga detyrat që më takojnë mua, ashtu sikundër nuk do t'i lë në mëshirën e fatit ata që presin të hynë në shtëpitë e reja e që po vuajnë më shumë se të gjithë ata që këtu shajnë se janë për çadra, pa uje, pa drita me qera fjera dhe nuk shkruajnë dhe dënglash nga iPhone-i, po janë të duruar dhe falenderus kur e marrin atë qesën me të cilën shumë kush nga ju tallet edhe na tregon show, edhe na tregon propagandën. Ju thash të gjithëve, do t'i ndihmojmë me pagën e luftës të tërë ata që janë në shtëpi se u është mbyllur biznesi i vogël. Dhe javën e parë të prillit, ata do të marrin lekët. Ju thash se do t'ua dufishojmë ndihmën ekonomike atyre që jetojnë me ndihmë ekonomike. Dhe në javën e parë të prillit, edhe ata do të marrin lekët. Dy fishin. Janë 123.000 familje këto, këto që flasin. Tani si e keni hallin ju që keni edhe internet për të share, për të markuar, kur ankoheni pikërisht për këta, pikërisht për këta, që si pas jush, do vdesin për bukë. Ju thash që në hyrjet prillit do indeksojmë pensionin. Dhe do japim 20 milion euro plus për pensionistët. Prandaj, a ma thoni dot si e keni hallin kur rrinin shtëpi, skeni një pensionist në hall dhe ankoheni në përgjithësi me iPhone dorë për pensionistët? Jam pak lekë të tëra këto. E di që nuk janë shumë, po kur, në cilën luftë të historisë njerëzimit keni parë ju që derdhet leku lumë për të gjithë ata që janë në hall dhe nuk luftohet vetëm e vetëm për ekzistencë. Ju thashë edhe që ndihma jonë nuk mbaron këtu. Nuk mbaron me kaq. Pa ma do vazhdojmë të lëvizim në drejtimin tuaj duke parë dinamikën e luftës, sepse nuk e dim sa zgjatë. Dhe nuk mund ta shkundim argën e shtetit duke jetuar sot për sot, për të mbytur krejt nesër për nesër, dhe jo nesër për nesër pas 10 vjetësh, po pas pak muajsh. Kush ju ka thënë ju se kjo luftë është një histori 2 javësh dhe pas 2 javësh do të dalim gjithë për qafoni? Ku e keni partë ndodhë kjo? Dhe me që i keni qef shëmbujt me Amerikën, ku presidenti ju thoshte deri dje do iki kjo, shpejt, thjesht do iki, e shikoni tani çfarë u thot amerikanëve? Ndërkohë që duke e pritur të iki vetë, ja hapën rrugët armikut. Dhe sot kanë kaluar Kinën me infektim, e s'po kanë më as vend dhe as mjete mbrojtëse për mjekët dhe infermierët në spitalet e New Yorkut. Po Amerika është Amerikë. Amerika është Amerikë dhe mbase mira dhe jetra mira të vdekur. Nuk i ka aq problem sa ne, po ne që me Amerikën nuk krahasohemi dot në asnjë gjë. Si mund t'i lejojmë ne vetes të lëshohemi dhe të vëmë në diskutim jetën duke mos kuptuar se kjo është luftë për ekzistencë. Nuk është një lojë ku kam qefti, e organizuar nga politika e poshtër, si që keni qefta quani, disa me ju.
Dua them këto dhe mund t'ju them plot tjera akoma, sepse realisht nuk di si të flas, me disa që nuk duan të marrin vesh, nuk duan të hapin syt e të shohin realitetin dhe të hapin vesh e të dëgjojnë vërtetën. Kur do mbaroj kjo, po pse kush e di këtë, që ta di unë, që ama me siguri di vetëm një gjë, po vazhduam kështu, do ta kalojmë pa qindra e mira viktima dhe do t'i rehapim pjesë-pjesë rrugët e jetës normale më shpejt se shumë të tjerë. Po ulshuam, po udorzuam, me dalë ku dalë, ne do bëhemi turpi më i madh i historisë të vendi dhe gazi i planetit. 28.000 u vranë në luftën e dytë botërore. Dhe qeverinë kishte armiku, nuk ishte popull shqiptar. Po nga uria nuk vdiq askush. Natyrisht, mbijetuan shumica. Ja ashtu, me një qese, me që ju pëlqen të përgojoni atë qese, duke rezistuar, jo një muaj, dy muaj, po disa vjetë. Mos i duket i pakuptim kjo krahasim me që ju nuk e shikoni armikun, dhe të lloviteni në internet, tërë ditën e ditës, duke mos dalë fare nga shtëpia, duke parë televizor. Në fakt jo, kjo krahasim është më se i domosdoshëm, për të kuptuar se sa e dobët është sjellja, e se sa i paarsyeshëm është mendimi i atyre që hyjnë në rrjedhat e komenteve për të sharë e për të mallkuar. Jo për mua, jo, se unë jam mësuar. Dhe kësaj rrade jam më i vendosur se kur ta mbroj jetën e çdo shqiptari, pa dallim, me çdo fuqi dhe me çdo mjet. Po për familjen tonë të madhe, për Shqipërinë e cila në asnjë mënyrë nuk mund të gjyqësohet e të turbrohet në këtë luftë. Po turpi mund të mbetet për veten e tyre, vetëm atyre që mirë nuk thonë dot një fjalin kurajuse, po nuk lënë fjalë të ulën, dhe Buda Allëk pa nxjerrë nga goja, duke helmuar tjerë, në vend se të rezistojnë si shumica e jashtëzakonshme e popullit shqiptar, falë të cilës rezistencë ne do t'ja dalim, dhe do t'ja dalim më shpejt se të tjerë, se shumë të tjerë, nëse ndryshe nga shumë të tjerë, ne i morëm masat në kohën e dur, dhe si të tjerë, ne i rezistojmë dhe i respektojmë të gjitha masat, deri kur të vi momenti i dur. Ajo kurba që nuk po rritet në mënyrë maramëtëse është rezultati kësaj rezistencë. E nëse atë kurbën duam që ta qojmë drejt zbritjes, pasi ajo të ngjitet aty ku do tjetë piku i saj që ende s'ka ardhur, ka vetëm një rrugë. Rezistencë për eksistencë. Asgjë tjetër.